miq duhet kaloj tani edhe tek e përditshme e Alketit. Alket, ju pyes për diçka. Po. Nuk ka shumë lidhje me hardhin, po ndoshta edhe ka. Kafen e parë të mëngjesit kur e pin? Unë zakonisht kafe në mëngjes nuk pi, se iki direkt në punë, por e preferoj në dark. Në dark e merr kafen. Në dark, pasi jam i lodhur mirë, domethënë pas një dite të lodhshme, pra minimum 10 orë punë dhe një kafe në dark më shijon. E kam përshtypjen që për te i kësaj parcele, ti ke jetën tënde, ke punën tënde. Po. E mësojmë dot cilë është kjo? Po, pa tjetër. Ma thoni atyre. Unë zakonisht merrem me fermat e vogla, që janë kultivojnë vreshtari, pemë frutore, dhe pak bimë dekorative, se janë familje, janë shtëpia të bukura, kanë dhe pjesën e dekorit. Sigurisht? Dhe te këto njerëz, se këto familje... Tek familje ku punoni, ose shërbeni, po? Pjesa e dekorit është me shumë interes për ata, sepse është shërben si fasad, si gjë e bukur. E sigurisht. Edhe intereson shumë për këto dhe kjo bën që unë të merrem gjatë me këtë pjesë, me pjesën e dekorit. E qartë. Dhe sa thamë për kafe, jo. Në gjesë që në punë.